Mirë, përfundem balon, sepse me gati në fund. Do të foli për provën për dorsme në përgjithësi tash për fund, po e kisha thonë një sen të bukur që e tha ndikona që vajzat duhen mu martu me fustan të bardhë, edhe unë e kisha shtu që vajzat duheni gjithmonë vetëm ata burra që ju ofrojnë këtë mundësi, që ju ofrojnë mundësin dhe ju trajtojnë si princesha dhe ju ofrojnë mundësin për jenë të gatshëm gjithmonë me ju ofru fustanin e bardhë. Ta bëjmë e parë. Për provë më të mirë, se dasma s'ka për banorët. Pse? Kënaqen, ju mushet shtëpia, kënaqen të marrë informacione. Kënaqen të marrë informacione. Na mundohem pak a shumë me i majtë largë, tavolinat mi pas veçanta, po gjithmonë ekziston aty valja, valzimet, ku folet e në vesh, sigurisht shumica a jeni knaq, na ata bojmë me vedijet plot, më skujtoni që se dijim që merë një informacione, pak a shumë ju të regon, pak a shumë se qka po menoj njashtë për ju, ju që më rrinë ju kalzu të gjitha, dikush janë njëse tutet, dikush të të kuku shumë pas ka gjithë, shumë pas në bojë, sa punën e pas në masë i dalë, e tjera, tjera, po më rëndësi është që ja lejojmë vetë vetës për një 3-4 orë me jetu i të smajhomi me botën e jashme. Kjo është qëllimi i dashmës që buat. Se, e keni pa botën e jashme aty mrena në i smajhom për 3-4 orë, edhe tash ditë të fundit e kësaj sezone, ju mbetët që prap t'i ktheni botës se vogël të juj që i keni aty mrena, të rezononi mirë, të vazhdoni lojën, të këshyni se qka ju prejtë jashtë prap, kur ta kryni. Dashma ka qenë mirë organizume, sigurisht falë produksionit, që imi konë shumë të gatshëm mjënajt gati edhe me robat, edhe me ushqimet, me organizimin komplet, me zbukurimin e salës, pak në sezonat tjera pak ma të angazhun kanë qenë banorë, se di pse në këtë sezonë edhe detyra unë si me vonesë, si me pëjtes, pëjtëshin edhe me një mund që me regullu salën, pëjtëshin edhe me... Shumë gjana i kanë pasi si me pikpytje, po kryesoja kanë kalu mirë që ajo është më rëndësi. Në bugjetin e kini 30%. 40%. 50%. Pak. 60. 60. So. Baba ka qenë i pirë, po i pirë të regonë të vërtetën. Po, është e sakt, bugjetin... Anusja, mas martesës, është e kalë zëmbetën. është e sakt, bugjetin për dorsmen, për natën e dorsmen se kini 100%. Po kanë qenë... Vesh pak. Por kanë qenë aty edhe detyrat të tjera të cilat se kini kry. Si ju thash për kanagjezhin e për këto, të cilat e ulin nga pak vlerën, shtu që 70% e keni bollë. Ja, hajtë falë. Okej, s'ka gjë. 70% e keni bollë. 70% e këtë në plotë. Që mos del kesh mërë bollë, që të ujnë ka thënë dosë, me si rejti këtë mërë. Me loje vetë i herë se mos po del kesh të ujnë. Më zbërë. O kry, vetën se shumë të arsyshme. O kry, se 70% shumë bile, së pëmdo këtë që... Ja, mos vazhdoni më shumë se po shkon t'ja ulë krejt. Ma mirë, nuk janë pak 70%, t'u e pas parasysh që pilot e pilot sane veç si keni bohesh. A disa unë mendova se tani që jam zvëndz baba dhe e kisha bugjeti plot. Hajtë, bëja për... Kush është zvëndz baba? Gjesi. O, Gjesi, urime pozita re. Qysh po shkon?